dhe e kam thënë atëherë, gabimi më i madh që ka bërë Selim Berisha në 2009, hoqi 25 veta figura Recep me Recep Uka, Besim Mustafaj, Gzim Karapici, shumë në deputet. Po e traç, grupi afër topit. Topit e gjithë dera sepse kundër shtun Paldaç, Salishe, Sami Gjergje, që grupi kishen ardhë, gjithë me vota, ke parasysh me vota, që nuk do të kishen pas nevojme të votat e lesëris me pasaj. Si ke parasysh që qeverisën pasaj. Dhe kështu të me pa. Pra veprimi politik që bën një moment një lider, do të jep efektin mrena ditës, javës, muajt, apo viteve në vazhdim. Edhe unë po vazhdoj tani, pra po kthehem, do thoshë si një rrëfim. Ne po vuajm atë që tha Skënderi. Po vuajm 2019-ën. Djegë mandate, mos pjesëmarrje në zgjedhjet vendore. Them me shaka dhe me qefyre që them miqve aty. Ne jemi dënuar 10 vjet pa të drejtë kushti, 2019-2029. Si një burgosë kur dënohet, 10 vjet. Edhe po vuajm këtë gjë. Da, vërtet. Shumë e drejtë, ai cikël është. Ai cikël. Është cikël vujtësh ai. Që cikël vujtësh. Ai është një gur Sizifi. Kjo është jo, dhe nuk e drejtë as tankohesh. Një eksitim total, ë, që bën. Pra ne jemi lider për të parashikuar që veprimi jot politik via Kruçit ston ta jap efektin. Krishterët. Via Kruçit është rruga e Kruçit. Dhe kur është bër në 2008, ndryshimi kushtetuese i Ilirus Mali ishte mendja geniale e majorancës atëhershme, një konstitucionalist që ka mbaruar studimet dhe në Gjermani, dhe ka bërë pikërisht me atë grepshën që mos bllokohej parlamenti, që ku shikte nga parlamenti që jep të dorëheqen, që të hynin pjesë tjetër të listës. Dhe në 2019, i kam thënë kolegëve, është gafë që po bëni me një letër dore, një deklaratë që nuk do hyjë para, nuk do hyjnë tjerat që ishin listën dhe u deformuan gjërat aq shumë tani që kuptuar prit herë. Ky është problemi më madh që ka sot. Edhe ne sot opozita. Pa e thonë opozita, temi partijet e mërëtive, vazhdo të paguaj kosot nga aprilit 2008 e sot. Gjithë shka e që ka përë? Më shumë 2019, se është nërmale, më du të ndryshoj pushtetit, për nuk pështyhet mama të tjela, e, o miku im, 4 vite janë pak, 8 janë shumë, 12 janë shumë, kja është mëjtë është merë pastaj, që të kuptojmë në trashin e zolumit, trurit, rehatisë, shumë gjëra tjera që kemi ministra. 16-ta djeg një brez politik pa ardhur fare në pushtet. E djeg në opozitë. Që kemi qartë, rotacioni është normali demokratike. 16-ta ju djeg një brez politikanësh pa ardhur fare në pushtet. Gjithçka, shkatron opozitën, shkatron demokracinë që kemi qartë. Mund të them një fjalë fare të vogël për këtë qëndrimin e zotit Sula, të cilin un politikisht e vlerësoj që është një votë qartë në një ambient shumë të paqartë dhe të lëvizshëm, ku ju me drejtë vot ndukje që disa nuk vinë, disa nuk merren vesh si votojnë etj etj. Pra nuk e kanë përgjegjësinë e votës. Zoti Sula ka marrë. Këto paradoksu më i madh është antikorrupsionin e voton majoranca e 12 viteve. Kupto, kjo është. Zoti Sula ka marrë përsipër të jetë i qartë, por nga ana tjetër, këtë vot politikisht të qartë në parlament, un nuk e kuptoj kur ai në vim thotë se votojmë kundër dhe duhet të shkojmë. Prandaj mendoj që për këto situata ambivalente, pra që janë të vlefshme të dyja qëndrimet. Jo më kotë shpikur ai që abstenim, dhe që nuk është dobësi as mungesë pigmenti, por është një lënje derë e hapur për hapin që vjen më pas. Këtë bëri Bardhi, me thënë vërtetë. Po, unë do të thoja që do të bëri Bardhi të bëri. Nisma për të votuar neutral ndaj këtij drafti e lë derën hapur për të qenë pjesë e procesit. Dhe mendoj që politikisht kjo është më e drejtë. Sepse qëndrimi total kundër, dhe këtu, kur unë shofa tekst, zoti Sula, unë realisht, kur lexoj që aty ka disa valvula sigurie, e zezan bardh, më falë, të cilat thonë se nuk preket korniza kushtetuese e sistemit të ri drejtësisë, kur thuhet se duhet respektojmë totalisht balancën mes pushteteve dhe ndarjen mes pushteteve, më falë, lutem, dhe kur skepticizmit tuaj të shëndetshëm, unë i vë, përveç këti formulimin tekst, mbi të gjitha, i vë qëndrimin e ndërkombëtarve si roje dite dhe nate të sistemit të ri drejtësisë, ju e dini mbas fjales kryeministrit ose mbas daljeve, disa daljeve të kryeministrit, kemi pas deklarata të menjëhershme të ambasadorëve të Amerikës, BE-s, ju e dini se janë të koordinuar ata. Del BE, Amerikë, Britania e Madhe, Gjermani, Itali, etj., dalin të gjithë bashkë. Pra, unë mendoj që sot SPAK është dhe GJKO natyrisht është kaq shumë në dritën e diellit, është me referenca dhe me pëlqyeshmëri të tillë në opinionin publik dhe ka bërë një copë rrugë e cila nuk është fare indiferente sepse ka krijuar një listë të madhe hetimesh gjatë në këtë mandat të Altin Dumanit, saqë
për mua procesi është irreversibël. Sa do ta thrasin SPAK-un, mendoj unë tani. Në komisionet posaçme, më fal, me dyert mbyllura dhe me perdet mbyllura dhe me dritat fikura. Unë mendoj se Altin Dumani dhe të tjerët tashmë e kanë thyer atë që quhet rëndom pika e vdekur e lëvizjes.